Komisioni i pavarur i kualifikimin njoftoj të mërkurën vendimin për shkarkimin e prokurorit të korqës dashnor nure pas vetingut në të tri kriteret. Nure su kalua barë prove në lidhje më adresat e banimi dhe dy banisave nga ta afërmit në të cilja ta i kështë e jetuar. Po ashtu ati ju gjetën pa mundësi financiare në disa vite. Nure i kundërshtoj gjetje dhe pretendoj sa ato ishin virtuale dhe jo realiteti. Përcesi vetingut për nure nuk kryen nga trupa e KPK e kryesuar nga Pamela Cirko, me relatore Gjensila Pinen dhe Antare Alma Faskajn, në silësin e vëzhguesin ndërkomtarisht e i praniqëm Gerrit Sprenger, dhe nure ka njësur karirë në sistemin e drejtësis në vitin 1995 si prokuror në prokurorin e kolonjes për vitin 2007 ta i e ushtëm funksionin në prokurorin e rejthit korqë